Drejtori i zyres për Kosovë dhe Metohi, Marko Gjurish, tha me rastin e deklaratës e Ramush Haradinaj se çështja korrigjimit e kufirit e Kosovës i përgjigjet vetëm presidentit rus dhe se kushdo që hap çështjen e kufirit do të konsiderohet armik i popullit shqiptar, që kjo më nuk është viti 1999 dhe se është ende qartë pa përgjegjshmëria e përfaqësuesve shqiptar. Gjurish thekson se Beogradi nuk mund të zgjedhë se kush do të përfaqëson shqiptarët, por do të kujdeset që interesat e Serbisë të mbrohen dhe të vazhdoj të forcohen në aspektin ekonomik dhe politik. Gjurish tha se vetëm pak vite më parë çështja Kosovës dhe Metohis kishte përfunduar për pjesën më të madhe të bashkësisë ndërkombëtare, por që fal betejës së presidentit Aleksandar Vučić dhe qeverisë së Serbisë, situata sot është ndryshuar dhe tani bota po flet për mënyrën e zgjedhjes së statusit të Kosovës dhe Metohis. Washingtoni ka filluar me zbatimin e masave specifike për refuzimin e qeverisë së Kosovës për të pozulluar taksat për prodhimet nga Serbia dhe Bosnia-Hercegovina, kurse koha ditore e Prishtinës paralajmëron se këto masa do të mund të forcohen nëse qeveria e Prishtinës vazhdon edhe me tutje me refuzime. Koha ditore vlerëson se kjo do të jetë më e dukshme në procesin e transformimit të forcave të sigurisë të Kosovës në ushtri. Në këtë kontekst, gazeta kujton se Ramush Haradinaj nuk i është dhënë viza për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të marrë pjesë në mëngjesin kombëtar të lutjeve dhe se gjenerali amerikan anuloi udhtimin e tij në Prishtinë për të shënuar përvjetorin e pavarësisë së Kosovës. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Prishtinë ka konfirmuar se komandanti i gardës kombëtare i Ajovës, gjeneral majori Timothy Orr, anulloi vizitën e tij në Kosovë për shkak të taksës për produktet serbe. Sipas mediave të Prishtinës, kryetari i parlamentit Kadri Veseli dhe presidenti i Kosovës Hashim Thaçi po kërkojnë nga Haradinaj heqjen e taksës, por ai po kundërshton këto thirrje. Haradinaj dje në Deçan tha se tatimi mbetet derisa qeveria e Beogradit të mos një pavarësinë e Kosovës. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg thotë se disa antarë të NATO-s janë të zhgënjur me futjen e taksës e Prishtinës për mallrat nga Serbia, por edhe për shkak të vendimit të Prishtinës për të transformuar forcat e sigurisë së Kosovës. Stoltenberg tha në Bruxelles se kishte bërë të qartë se forcat e sigurisë në Kosovë duhet të respektojnë detyrimet ndërkombëtare duke përfshirë marrëveshjen e Bruxellit, që do të thotë se ata nuk do të mund të hyjnë në veritë e Kosovës pa pëlqimin e NATO-s dhe të KFOR-it. Stoltenberg njoftoi se ministrat e mbrojtjes të NATO-s do të diskutojnë të ejtën në Bruxelles situatën në Kosovë dhe bashkëpunimin me forcën e sigurisë së Kosovës. Ai gjithashtu theksoi se mandati themelor i KFOR-it në Kosovë nuk do të ndryshojë. Bashkësia Serbëve Amerikanë në kuadrë të projektit të Kosovës i ka dorëzuar presidentit të Shteteve Bashkuara të Amerikës Donald Trumpit, Kongresit dhe Departamentit të Shtetit një peticion me mbi 35.000 nënshkrime deri më tani, duke kërkuar që përsekutimi i të krishterëve ortodoks në Kosovë të ndalet. Në një deklaratë që njofton Tanjugu, komuniteti i Serbëve Amerikanë dhe miqtë të tyre nisën një peticion për situatën e paqëndrueshme në Kosovë një muaj më parë, duke deklaruar se më shumë se 250.000 të krishterë ortodoks, kryesisht serb dhe pakicat e tjere, duke përfshirë këtu edhe hebrejnë dhe rom, janë pastruar etnikisht dhe dëbuar nga Kosova. Antarja kryesisë së Partisë Progresiste Serbe Stanislava Pak konfirmoi se Partia Progresiste Serbe do të vendosë javën e ardhshme nëse do të ketë zgjedhje të jashtëzakonshme parlamentare. Pak i tha TV Prva se progresistët janë të gatshëm për zgjedhje, por që presidenti i partisë do të marrë vendimin përfundimtar nëse do të ketë apo jo zgjedhje. Duke folur për platformën e Prishtinës për dialogun me Beogradin, ajo tha se nuk pret asgjë të mirë nga platforma për Serbinë. Raportuesi i Parlamentit Evropian për Serbinë David McAllister u ka kërkuar autoriteteve të Prishtinës të shqyrtojnë vendimin e tyre mbi sanksionit për mallrat
nga Serbia dhe Bosnia Hercegovina. Me Kalister u bëri thirrje të dy palëve të vazhdojnë dialogun e tyre për të përparuar në rrugën e tyre drejt antarësimit në bashkësinë europiane. Raportuesi për Serbinë rikujtoi se bashkësia europiane në mënyrë të qartë deklaroi se është e nevojshme të arrijet një marrëveshje ligjërisht e detyrueshme në dialogun midis Beogradit dhe Prishtinës, i cili sipas tij kërkon normalizimin e mëtejshëm të qëndrimeve që arrihen kryesisht përmes dialogut. Ministri i Punëve të Jashtme e institucioneve të përkohshme të Prishtinës Bexhet Pacolli shkroi sekretarit të përgjithshëm të Organizatës së Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres se ajo është i bindur që Beogradi megjithse i vështirë të pranon të vërtetën se Kosova është e pavarur në përputhje me të drejtën ndërkombëtare. Pacolli në profilin e tij në Facebook thotë se ai shkroi një letër drejtuar Guterres se erdhi momenti për një marrëveshje përfundimtare me Serbinë. Sipas informatave të Institutit për Shëndetin Publik, DR Milan Jovanović Batu, 18 persona vdiqen nga efektet e virusit të influencës në Serbi dhe rreth 85.000 qytetarë me smundje të ngjashme me influencë janë raportuar. Ndër rastet e raportuara, numri më i madh është i fëmijëve deri në 4 vjeç, thot Radio Televizioni i Serbisë. Nga Instituti i Shëndetit Publik në Çaçak njoftohet se një epidemi të influencës në territorin e rajonit të Moravicës dhe tha Dragana Dimitrijević, kreu i mbikëqyrjes epidemiologjike DR Milan Jovanović Batut, një grua me vjetër vdiq në një spital të Çaçakut gjatë natës e kaluar, ndërsa 6 pacient, dy prej të cilëve janë të kërcënuar nga jeta, janë në një sesion të kujdesit intensiv. Në pjesën më të madhe të Serbisë kryesisht do të jetë moti i vrejtur, pjesërisht me borë, në veri dhe në krainën e Negotinit do të jetë i thatë me intervale diellore. Era është e fortë, në mbrëmje dobësohet, temperatura më e ulët e ditës do të jetë nga 0 deri në 3, kurse ajo më e lartë a ditës do të jetë nga 2 deri në 7 gradë.